nuk e ndonjë që atë gjithë. Logikisht sa qëndron që një kryeministër i cili firmos një VKM me këto specifika që tashmë duken qartësisht në një pikë të caktuar dhe pasi kanë kaluar dhe janë provuar kaq shumë gjëra, të thotë që nuk kanë përgjegjësi. Pra, dhe si procedurë, sa qëndron kjo, sa normal është kjo dhe krijon kjo edhe kjo vetë, dhe kjo fjalia krijon kjo një precedent? Në qoftë se drejtësia shqiptare, por dhe shoqëria shqiptare, pranon një vjedhje të tillë kolosale me logjikën që firmosi kryesor nuk ka përgjegjësi, atëherë kjo jap rrugën çdo kryeministri të këtij vendi të na grabisi dhe qindarkën e fundit në xhep dhe të thotë kanë firmosur, unë kam firmosur atë që më sollën specialistët e ministrive. Në Shqipëri e dim sa do e modernizuar tjetë, po e them në thonjë zë administrata jonë është vertikale, urdhri vjen nga lartë poshtë, nuk mundet që ju leu papritmas në zemër disa specialistëve që të bëjnë incinerator në Tiranë dhe ja quan ata procedurën der te kryeministri i cili e firmos ka me sëmbyllur. Kjo është e para. Unë përmenda edhe përgjigjen që i dha pak kolegut të Birnit. Është gjithashtu skandaloze. Gazetari e pyet nga 60 milion euro para publike që janë dhënë për inceneratorin e Tiranës, 40 milion janë avulluar dhe kanë ikur tek njerëzit që sot janë në kërkim. Prandaj s'kemi incinerator në Tiranë. Dhe kryeministri thotë, "Ç'më ngatron mua me shifra, unë s'jam llogaritar." Po a ka përgjegjësi më të madhe për një menaxher, për një qeverisës parave tona të përbashkëta, sa të ruaj se ku kanë ikur parat? Në qoftë se u mendoni sa firma private kanë Shqipëri, që menaxheri i tyre thotë, "Ore, humba 80% të buxhetit që më ishte dhënë, por unë s'jam llogaritar, unë merrem me politika." Këtë edhe grabitësi më i madh nuk e ka pacipsinë të thotë një argument të tillë. Jo një lider politik dhe një kryeminist. E qartë, dhe e fundit